إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، اللهم فلندرين vetëm prej ti ndim dhe falje kërkojmë për Allahun Dhulxhelal që të na udhëzoj dhe drejtoj, sepse kën udhëzon Allahun Dhulxhelal nuk ka kush e humb, dhe atë të cilën e humb Allahun Dhulxhelal s'ka kush e udhëzon dhe drejton rrugën e tij të drejtë. Neve dëshmojmë si çdo herë se s'ka të adhuruar Zot të vërtet përpos Allahun Dhulxhelal dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Dhe më pas, fjalët më drejta janë fjalët e Allahut Dhulxhelal dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do të mundohemi si çdo herë, xhamati i nderuar, që na vazhdimisht fjalët e Allahut Dhulxhelal ti përkujtojmë. Do të mundohemi si çdo herë që na vazhdimisht porositë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vend të çajit. Sepse kemi thënë që besimtari kur është me fjalën e Allahut Dhulxhelal dhe kur ai i merë porositë e pejgamberit alayhis salam, ai do ta jeton këtë dunja, do ta jeton këtë jetë të rahatshme, do ta jeton këtë jetë mund ashtu siç është razi Allahu Dhulxhelal, edhe pse ai do të sprovohet dhe do të ketë skamje e fukara Allah, do të ketë lloj-lloj sprova, por pasi që është me fjalën e Allahut dhe mundohet të ecë pas rrugës së pejgamberit alayhis salam, do ta kalon këtë jetë edhe ditën e kiametit do të del para Allahut Dhulxhelal faqe bar. Na vazhdimisht e dimi se mundohemi që na vizita tona, ziaretet tona të shkojmë dikund e të na vend dikush. Ai i cili shkon dikundi është mysafir, edhe ai i cili të vjen në derën tonë po ashtu është mysafir. Mysafirin të cilën ti e pret dhe ti shkon te dikush, kështu është halli edhe i jonë me atë misafir të cilën duhet vazhdimisht ta presim. Besimtari e ka besu, por shpesh herë na duhet vetë vetën ta përkujtojmë, por edhe juve që përkujtojmë se kjo dunjoja është e rrenjshme, e shpesh herë mashtrohemi, e shpesh herë harrojmë se një ditë prej ditëve e kemi pa tjetër edhe prej kësaj dunjoje me dalë. Atë ka shku ndërmend në herë ta pyetish vetë vetën se kush është ai mysafiri jot i fundit që kam ardhën të shtëpia jote. Atë ka shku dërmet në i herë të dush, qka lip ki mysafiri fundit me vizitën dhe me zjaretin qka ti ka me ta bon. Atë ka shku dërmet në i herë ti thush vetë vetës të ndë, po qëfar takimi ka me pasën ki i cili ka me ardhë të onë. Ski e mundësi ti, as ki me pasën mundësi as ti, por as familia jote, e as kusht nga familia jote edhe as kusht nga mahalja jote edhe nga burat më të fortë të dunjojës që ti edhe aj, edhe ata, edhe familia jote kur të dvere që kemi safir i fundit smunesh me këti prap, as smunesh me janë qetere. Nuk ka nevoj aj kur dvere të ti me lip izën, as nuk ka nevoj kur dvere të ti aj ti bjere zilës, nuk ka nevoj aj dvere në derën tënde edhe të lipe takim. Nuk ka nevoj që ajë të verën derën tënde edhe të lipe që ti të pranësh. Nuk ka nevoj që ajë të thire edhe të thote se unë jam të ardhëm. Mirë po,
ky misafir të cilën ne ka përmend Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, këtë misafir të fundit të cilën ne ka përmend edhe pejgamberi alayhis salam në hadith, ky nuk pranon prej neve dhurata, as nuk pranon prej neve hedije, as nuk pranon prej neve rishvet, as nuk pranon prej neve kur gjon për posë e lip vetën tënde të lip ty. Ky misafir nuk është misafir dënjaje, por është misafir i Allahu Dhul Gjelal, është misafir i cili ka më në ardhen, e Allahu në Kur'an në ka paralajmëru, Allahu në Kur'an në ka informu, dhe i ka thonë se të gjithë juve kanë me ju vizitu dhe ziaret kanë me ju bo, edhe mund fund, une ka me tashu një misafir, ka me tashu një melek, ajo është misafir i Allahut, ajo është melekul moti, është meleku i cili ka me ardhen në pragun e derës tënde, ka me ardhen në pragun e shtratit tënde, ka me ardhen punën tënde, ka me ardhen ditën ose natën, por është i lajmërum pri anës e Allahut, se unë ti ka me tashu. Ky meleke ka imnin melekul mot, meleku i cili s'ka që tërpun, por pas se mi marë shpirt në tonë. Këtë emanet të cilin Allahut Gjelal ty ta ka donë, edhe ka marrë momenti se ka me ta marrë, por obligim e ka që ki me lek, me urdhin Allahu Dhul Gjelal të vjen deri te ti, edhe ti emanetin mi adorzu Allahut Subhanehu ve Teala. Ajetet e shumë ta jenë në Kur'an, edhe fjallët e pejgamberit a.s. po ashtu, pre këtyre ajeteve Allahu Dhul Gjelal thot, kul jetë vëfakum me lekul mautin ledhi ju kile bikum, thumë i lara bikum të rgjaun. Allahu Dhul Gjelal e përkujton këtë misafir të matë, e përkujton këtë misafir të Allahut me emnin melekul maut, me leku i cili i merë shpirtat, thot Allahu në Kur'an thuj, ka më ardhen juve me leku i cili ka më janë marë shpirtat juve, është i caktum për këtë pun, është i urdhnum për këtë pun, që aj juve që janë merë shpirtat, pas të ju të ktheheni një prap, të aj i cili ja u ka dhonë këtë shpirt, pra të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pastaj, me një ajet tjetër, po ashtu Allahu Dhul Gjelal në përkujton, dhe aj neve në mëson dhe thot, hatta idha gja e hadukumul mot, të vëfet kurusulluna, vëhum la ju fretun. Thot Allahu Dhul Gjelal, për derisa atyre, do t'ju vin, do t'ju vire vdekja, e pastaj në thot do t'a qenë ati cili e merë këtë pun, pra për meleku në vdekjes, edhe ato të cilët i ki pasti me veti, pra me lachet të cilët i kanë shkrujt mirat edhe të qia, me lachet të cilët tyjet të kanë mbrojtën nga shetan dhe nga e gjinët, nëse e konë besimtarë, ato më largohan, vjen këj misafiri fundit, edhe e merë këtë emanet, ata nuk bajnë kur një farë lëshimi kur vinë të tim, ata nuk shirin aji i njofshëm apo i panjofshëm, ata nuk shirin aji akraba apo nuk i akraba, ata nuk shirin a është vlajot apo a është gjallin bëgjestantë, ata e këshirin vetën punën, drejtësin dhe urdhin e Allahut Subhanehu ve Teala e qenë në vend. Për atë, vla i dashër musliman, a nuk e din ti se me vizitën e këti misafirit të matë të Allahut Dhul Gjelal mbaron imriat? A nuk e din se me vizitën e këti misafirit të matë mbaron jeta jote? A nuk e din se me vizitën e këti misafirit të matë ndërprehet më biznisi jatë, ndalet më puna jote? Ndalen më ato pare që ka i fitu, qofshin ato me halal, apo qofshin ato me haram. A nuk e diti se, mas kësaj pune, nuk ka mundësi dhe s'kime pasë mundësi që ti më asë sejsh dhe të bashkë, asë namaz më sëm dhe bashkë, asë kuran sëm kime lezu, asë të spisëm kime ba, asë një pun të hajris dhe të mund të bashkë, dhe të mundohësh bashkë, por dhe të mbaron më puna jote, istikfarin dhe të mundohësh të shpeshtosh, por s'ka, nuk do të ketë mundësi, agjerimin do të mundohesh të agjerojsh, por do të mbaron në kjo puna jote, por atë Allahu Dhul Gjelal, na thot neve me një tjetër ajet kuranor, hëtta idha gja e hadukumul maut, kale rabbir gjion, le alli amel salihan fi ma tërek, kella inneha kelimetun, huve ka iluha, vëmi varaihim berzun, ila jomi lkia, ila jomi ju ba'thun, thot Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, për delisa atyre, jo qenë që që vire vdekja, ata kanë me thonë, ku shenë ata, jemi na njerëzit, qofshin ata besimtar, e qofshin ata pa besimtar, e sidomos ata të cilët kanë qenë të lakuar, sidomos ata të cilët kanë qenë, do me thonë të devijum, sidomos ata të cilët nuk i kanë zbatu urdhën atë Allahu Dhul Gjelal, ata kanë me thonë, kale rabbir gjioni le alli amel salihan fi ma të rekt,
ata kanë me thonë, o Allah jonë, do të thënë o Zoti jonë, në këthe edhe një herë pak dunjo, që të bëjmë pak punë të mira, në të punë të cilët në ilan. Allahu dhe gjelarë të të kella, kurse si zbohët me kjo punë, se na dy t'i dhamë 50 vjetë, t'i dhamë 60 vjetë, t'i dhamë 70 vjetë, i bonë 80 vjetë, dikush ma shumë e dikush ma pak, shumë dit e shumë javë, e shumë muj kanë shku, e shumë vit e shumë dekada shkunë, ti harove sejzde Allahit t'i bashë, ti harove Allahun t'a përkujtësh, ti harove Kur'anin t'a mësësh, ti harove familjen t'ande t'a ndërësh, ti harove babën tënë t'a respektësh, ti harove edhe nanën t'ande t'a ndërësh, harove se je musliman, harove se Allahu t'a dha këtë Kur'an, harove se Allahu t'a dha këtë Islam, atëre do t'a lutish Allahun dhul gjelar dhe do t'i dhush o Allah jem, më këthe dhe pak në dënjo, bilin një tyre qatë në mas t'i fali, kella, ase si dhët Allahu dhul gjelar, thot, huve, inneha kelimetun huve ka iluha, kjo është vetëm një laf, është vetëm si një thënje, është vetëm si një fjarë që ka ti e duke thonë, vëmin vërajhi i bërgjën, por thot pasaj punin e kina me tavnu një perde, ila jomin ju bëthonë, deri atë dit, ku të dalë si para Allahut, subhanahu wa ta'ala, për atë, ku është pregatitja jote, për këtë takim, me këtë misafir të madhë të Allahu dhul gjelal, për atë, a i neve në ka përkujtu në Kur'an, në ka përkujtu edhe pejgamberi alayhi salatu wa salam, po e përkujtoj edhe unë vetë vetën, po ju përkujtoj edhe juve, se a i neve në ka lemru, atëre banu hazër për këtë misafir të madhë, dhe ku është pregatitja për këtë melek i cili e ka emnin melekul maut, ku është pregatitja, atëre çka, kanë me ardhë punët, si kurse kanë thonë dietarët, sepse ti, pas saj punë, ki me pasën edhe disa punë tjera, pas i ki melek vjen edhe të banë vizitë dhe të banë zjarët, a i ma nuk është me ti, por pas taj vinë do me lashe tjera, të cilët që janë natën e varit me ti, ajo është munkeri dhe është nekiri, ato ti e kanë me të posu alë, edhe na këtë punë e kemi dëgju prej haxhallarëve, dhe jeni duke dëgju edhe sot, keni me dëgju edhe nesër, suali ka me qenë për ti në natën e varit, do tjetë edhe dita e caktimit dhe dita e mahshirit, do tjetë dita e logarisë, ka me ardhën dita e peshorës dhe dita e mizanit, do të vjen edhe dita e urës e siratit. Kretë këto punë kina mi përjetu bashkarisht, edhe on edhe ti, qofshmi na besimtar, apo qofshmi na pabesimtar, si dhe qoft, e jona është që këtë besim të mbajnë, mund ashtu, si shna ka urnu Allahu, subhanahu wa ta'ala, për asrodh piqa që më të ndëruar, kejfe në stakbil, qishta prejsmi neve këtë misafir të matë, qëfar nderi dhe qëfar respektit të bëjmë ti misafirit të matë, respekti dhe nderi dhe priqe e këti misafirit nuk është sikur se misafiri dënjans. Na misafirin e dënjans e ndërëjmë, misafirin e dënjans e respektojmë, bile nëse në lejmërohet pak maherët edhe pregadicjet madhe bëjmë për ta, e nëse nuk e kemi pa bajgi do vjetë, edhe na tregon se na vjen një misafir prej lartë, mundohemi edhe drekën me ndryshu, mundohemi edhe darkën me ndryshu, mundohemi edhe shtëpijen ta pasrëjmë, se na vjen një misafir prej lartë që ka nuk e kemi pa disa vjetë. Atëherë, vëlla i dashur musliman, na e presim këtë misafir të madh që është i Allahut dhul gjelal, jo me drejka dhe me darka, por ai nuk është ngushtë për drejkën tënde e as për darkën tënde, por e jona çka është, e jona është që ta përkujtoj tash vetë vetën, që përkujtoj edhe juve, se misafiri Allahu dhul gjelal që do të vjerë i fundit në pragun e derës tënde, pritet duke e mbajtën imanin e plot në Allahun dhul gjelal. Që këtë iman që Allahu ta kanë bjellë në zemrën tënde, mbaje edhe pak se dunjoja është shumë e shkurt, mosu luhat me këtë besim, mbaje këtë besim të fort në Allahun dhul gjelal, se ka me të ndihmu fjala dhe ka me të ndihmu imani që ti me të ndryqu nata e vorit edhe me të lehcu ura e siratit. Pastaj mburaje dhe mbaje këtë iman jo vetëm se me fjalë, jo vetëm se me zemër, por edhe me vepër, sepse imani është ta shqiptësh me gojë, ta besësh me zemër, edhe gjumëtyrët e tuja ta praktikojnë. E nëse ti nuk je praktikant i këti dini, kemi pasën punët keq, për atë mbaje namazin, se namazin është vepër të cilën ti e praktikon, e Allahu ti e të ka urdhnu jo njëherë, e jo dyherë, e jo treherë, por ma shumë se 100 herë, aj e përkujton këtë namaz,
ku shpesh herë në muslimanët jemi neglijent dhe jemi dembela dhe prap se prap namazin qish duhet nuk e bëjmë. Për atë ju prinder dhe ju babalar mundohuni që edhe vetë vetën e juve, edhe evlatë e juve, edhe vajzat e juve, edhe familjen e juve, që ata namazin muselojnë, se namazin është shpëtimi dhe është shtylla kryesore e këtij dini dhe shtylla kryesore e kësaj feje. Pastaj vjen agjerimi dhe vjen zeqati, vjen haxhi edhe vin shumë punë tjera të cilët i duhesh ti mbrojsh, se janë prej fejes tënde. Tu është edhe taubja, tu është edhe istighfari, shpeshtoje taubën sa më shpesh, shpeshtoje edhe istighfarin sa më shpesh. Atëherë, zemra jote të ketë sinqeritet, zemra jote të largohet prej kamatës, puna jote dhe vepra tua të largohen prej gjunaheve të cilët na i shofim dhe nuk i shofim. Pastaj, në shpirtin tënde, në zemrën tënde, jeshta dashuria e Allahut të jetë edhe dashuria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por kjo dashuri nuk duhet me kanë vetëm se me gojë, që na t'ju themi njerëzive dhe t'ju themi dunjohës se on e du pejgamberin a.s. Po, na do t'a themi me gojë se e duam këtë pejgamber të madh dhe këtë burë të madh. Por dashuria e pejgamberit nuk është vetëm se me gojë, dashuria e pejgamberit është edhe me vepra tona, edhe është me besimin në shpirtin tonë. Por atë ndjekja e rrugës e pejgamberit a.s. është argument që na jemi të edash pejgamberin a.s. Atëherë, kur na e shohim shoqërinë tonë, kur na e shohim rrethin tonë, kemi plot muslimanë dhe shumë besimtarë të cilët nuk dojnë të ndjekin këtë rrugë dhe nuk dojnë të ndjekin këtë sunet dhe nuk dojnë të hecin pas rrugës e pejgamberit alayhi salatu vesselam, sepse disa prej tyre thonë se është rrugë e vjetër dhe është mbrapa beturi. E disa prej tjerëve të cilët në thojsa bohën intelektual, mendojnë se ki burë e ka folë këtë fjallë para 1435 vetëve dhe fjallë e tina mosot nuk harë, po po, edhe sot edhe nesër edhe në deri ditën e kiametit, fjallët e pejgamberit alayhi salatu vesselam do tjenë të freskëta dhe kanë me qenë taze për besimtarët, sepse ai asniherë s'ka folë nga vetë veqa vetë. Por çdo herë kur ka fol Muhammed a.s. ka fol prej shpalljes dhe prej vahjit, e Allahu në Kur'an për këtë burr thot: "Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Pejgamberi a.s. nuk fol për vetvetes vet, por ai fol për asaj që Allahu ja jep vahjin dhe ja jep shpalljen dhe ai neve po na tregon. Pastaj na duhet të madhrojmë librin e madh të Allahut nëse do na takojmë këtë misafir të madh që duhet. Mesafiri mati Allahu dhul gjelal takohet edhe me Kur'an. Nuk duhet në këtë Kur'an ta lexojmë vetëm se për ato të cilët kanë vdek, se Kur'ani s'ka ardhë për të vdekmit, për ka ardhën për neve të gjallit. Atëherë, nëse s'din me lexu, mësohu me lexu. Nëse din me lexu, forcoje të zhvitin. Nëse e din të zhvitin, mundohu diçka për mensh të mësësh që ta mbrojsh këtë libër, se këtë libër ka me qenë në dërmjetësus. Ki Kur'an do tjetë dërmjetësus për ti në ditën e kiametit. Për atë, nëse të vjen këmi safir edhe të takon me librin e madhë të Allahut, ti ke shku të Allahu me shenja të mira, ti ke shku të Allahu me fjallën e Allahut. Për atë, lexoni Kur'anin, mësoni Kur'anin. Nëse ju jeni pleç, nuk është vonë asniherë, e sidomos ju të cilët jeni matri, mundohuni, mos thoni se kemi bo hatme edhe kemi haru, se halo ma te për gjunahit të shumë fishohet, sepse shpesher ndodhë që dikush, kur ka qeni vogël, kam su Kur'an, e pas te është bo pak majmat, thot e kum haru leximin. Nëse ki dit me lezu dhe ki haru, vaj për tyje, por nëse s'ke ditën dhe mundohesh me mësu, lumë për tije, për atë mundohu edhe Kur'anin të kesh me veti, pastaj mundohu që kjo goja jote dhe kjo gjuha jote, e cila nuk ka kocë, këtë gjuhë të cilën ti e kender me dibuzave tua, ajo të qonë tije në gjenem dhe ajo të qonë tije në gjenet, për atë shpeshtoje fjallën Allahut, shpeshtoje dhikrin Allahut, mundohu sa ma tepër me këtë gojën tënde ta përmendish Allahu dhul gjelal, se që kjo e përmendje ka me të ndihmu në ditën e kiametit. Pastaj largohu edhe prej haramove të mdoja, largohu prej bigjozit, largohu prej komarit, largohu prej drogës, largohu prej rakis, largohu prej zinas, largohu prej teshave të huja, largohu prej kufrit, largohu prej shirkit, largohu prej gjinxhive, prej hamaligjive, prej sihirbazve, largohu prej kryptyrve punëve, sepse me të artë kemi safiri me ati Allahut, e të takon të gjinxhia
vendin ku kime pas, nëse të vjen ki misafiri Allahut, e takon tijet të sihirbazi, vendin ku kime pas, nëse të takon ki misafiri mati Allahut, e ti kishku me një pun, të cilet nuk i ka hije besimtarit të shkon, vaj halli për tije, për atë neve, në këtë ditë gjumaje, e përkujtojnë vetë vetën edhe juve, dhe lusim Allahun, subhanahu wa ta'ala, që Allahu, fillimisht këtë jetën tonë të na mundson, sikur se jemi duke jetu musliman, edhe Allahut shpirtin t'ja dërgjojmë me iman. Lusim Allahun dhurxhelal në këtë ditë xhumaje, që lutjet tona, duajën tonë, tawbën tonë dhe istighfarin tonë, Allahu dhurxhelal të na i pranon dhe kabull të na ban. E kulu qawli hadha, wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb, fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، ألا وصلي على خير البشر، وقد أمركم الله في محكم تنزيل وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه عشرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.